Në emisionin e parë të Retro Show me ju ishte Shemi i grupit Ilirda. I performoj edhe disa duete me Gonën, po këj emision ju kushtoa pikrisht Shemit. Shama, po mëron që ja kena një smuara ju. Se thujnë, more prapë, Shemi. Ne, nësë. Shemë që shumë dive me performuat të kongë pas 4 shumë vitesh me një skenë edhe në këtë kohë që e në atash. Në masuari mund të dhemë se ka që një ideje që luar, përshka që se vërtet ato këngë për edhe tash po që atërvojnë dhe si mbas jo vetëm mendimit të, për mendimit të opinionit ato këngë ka pas një djerë dhe atë lakashme një punu mame për kështim se tash. Duhet të them atë, që se do në punu tash, veç vërtet ato një këngë i kimi do marrës. Tash gjera po shkuin pak ma si ike, për mu për këtë shka për një përvizoj dhe për të këndisim dhe nëse se këmë dhe pasë është që shumë një të marrë. Shem, prej gjitha kongëve që i ke pasë, kemi, jemi mundu me i përmbledh ato 5 kongë që i ke performu ke. I e kone dhe te i pajtitit që ato 5 janë hit e tua ma të mdoja. So është të pështirë për një këntor me i dalu cila kongë është hit cila jo, ose e din që shumicën e kongëve i ke pasë hitë, ose më së tëmë krejtash. Mirë, edhe si, fëtash, te une është një situatë specifike, për shkaj që edhe se une shkruaj për grupë. Jam ideolog i grupit, edhe që do të shkruaj për grupë, edhe une shpesh e kam zakon të temë, si nuk i daj kam t'i pasi të një, edhe nuk muaj, edhe nuk muaj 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 muaj. E një kështë si të që dhe një, une me thamë një kështë është e bukur, kjo va, që më pësane, më gëne, po, djali, por prapë se prapë ataj kam fëmi, asë njeri për mu nuk është që thë nuk e ndajt, e kështu është edhe me këmë të mija. Por, natërrisht këto i kemi vequr këto këmë, si ma të popularizuarat në atë kohë që i kanë qenë, dhe... Po që vazhdojnë tjene dhe thash, si të mëzë gjama doni? Po, është e vërtit, unë ato e kongrejte në përmbrome, ku shë i këndoj këto të reja edhe dinë, ma ndryshe, sërë që i këndoj ato të vjetrat, kanë shumë ma shumë ovacione, vërtet. Qëfar ndjeni është për një artist kur gjenerat pas gjeneratë i njojnë alo kongët dhe i din tekstet e një këmpari? Po, sa që rrështë këmdhjen për mua, kur unë tjetë e këmdo të pavullë shumë të gjatë dhe rikëthe e shpanë dhe të vite dhe njësë në të njojnë. Shabë, të e shojnë kur e pjusin kush është për se së në të një, po dhe shkuri të kërë i tua, kjo këndë në gjama, aaa, gjama të në po, ati e këndë në. Ja, po kjo është bukur ajo, në thash, mirë në kompanjë, revolucion pas e këtimi tim se ka qenë shumë vështirë pas dhe bitë e ti, po të bëjdiq, por vërtet kemi po të qa. A është revolucion për mu, kur ti këtesh pas dhe bitëve dhe hynat, në atë trening, si temë në ajë trening, edhe të hypë një kërë, je pas, por pretë medalja të dikur nëse mund të shkuat. Mirë, kemi punun të 3-4 vite, njaftë, dhe naturisht nuk në që njësë si në kaqë, në rrimi ka të në shumë, në këtë vetë kam thënë edhe njerë po potencaj, se këtë duhet të jetë një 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 Shem, sa është e vështirë tash me më zonë papin e kohës, trendin, kur e dim që ju mba shumë këngëtar, edhe po ndryshojnë gjdo moment trendet e reja, stilet e reja. Po, tash edhe opinioni ka pak është në konfuzja, dhe vidi që apë mba shumë këngëtar i mba ka bjera në dyshen ta njerisht të një mjën tash më pak. Por mirë, kjo edhe ka atë edhe ka atë vetër, të shumë që do në temi, nëse në nësemi, ma shumë konkurenca është mbaj mbave dhe këngët fitojnë e kvalitet. Se fund fundit s'ka qëra ka fitu kvaliteti. Po nga si se disa tendenca jo me të muzika të importuara nga jashtë e kutatione po ndikojnë mjaftë në rinjën tonë që në nuk unë në kompë, absolut i këshkundër. Unë jam që ne kemi ljusën tonë dhe kulturë tonë, unë në kam marrë që asë në kulturë, por duhet të jetë në një atë kulturë, edhe në të kulturë.
shumë këngë parë shqiptar të ashtë pëpëmojnë atë gjithë hukja. Përsa kishë këndu shemi anglisht? Mirë, ti e re. Unë e të rjetë një me nuk bërë anglisht. Dere sa i kom formu një lirë atë ka përmu anglisht. Ma atër sa posë o kasë. Por në atë, por kur kemi fillu, ne i lirë atë. Në atë kohë, në të matë parë. Ne kemi kuptuar. Unë e dëgjoj muzikë. Po do është në por, këndoj në qërë Shqipe, këndoj marrë prej melusit tonë, për burimeve tona, edhe aja me në martarë se anë, a jo, si to që kemë në qërë përkarë, po e o Greci është jo, më shumë në qërë, a edhe arabe, jo ka absolutit në shumë. Shamë, kë pos dojte me shumë këntarë? Me këntarë e këntarë. Kove të fundit edhe me rëndurë. Na fjetë pak ma shumë përse gjithë të dojte. Mirë, nga kërë kemi fjetua të rena të kohën që të erën e pak që kemi një pak në fatë, që ashtë ashtë të të kemi fjetu me Mirjeva. Mirjeva ka qenë, edhe pse mirë, në kohën e lashtë, dojete i parë me femën ka qenë në Kazanova. Nga fëtita ka qenë që në duar, të mbaj me. Pasaj, po mi, atëre nuk kemi pa e ka qenë, kemi qenë rohjerë në atë kohë. Pasaj, pa kemi në turbo, edhe me Mihri e Bra, kemi për marat e si, për me cilë e ka, më të them se në ka nërinë të shumë, dhe ka posi e hunë të mëllë vitë e në lejta, ku ne shkonim në për jasë të dhe për një kërë. Pasaj, ma pas e sana, e kemi takuar gomë, dhe me bërë të mësë shumë. Punën të ne, aja ka kërë, është, përsa që është ka kërë, life, shumë të kërë, edhe që pasë shumë vitë dhe tashë e kemi një këmë. Jo një këmë, po kemi shumë, por një tashë do të të ne, me klipë, me gomë, pra, pas 20 vitë, në dhe të këmë të kemi takuar, edhe kemi kënduar në qenë, në me vedet dhe tash pas 20 viteve prapun e ajo të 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 dobe një. Jo një po shumë këtë, por tash jetë e tash. Suksese. Fantjeshë. Në shumë më rabëm pak dalimin mes këmëtorve të asaj kohë. Si që ndoj shumë i ca këmëtorve, këmëtor të paralit të thore, këmëtor të fazlumë. Në bëm dalimin pak si ka qenë atërë dhe si është tash. Po mirë, tash, më po thëmë, gjerat përshkën pak të mëgjë mas të rike, aktarët ma, ma shumë përshkën për i kurë. E ju në fërë që do thotë se vërtet po ka soliste të përmashen, edhe kanë të halë soliste të cilat kanë vjera njarë të të shëta dhe ma shumë shkojt aty në pavele saj, duke në saj. E di si, ne shqiptarët e dojmë tonë, ajo unë ato e kuptoj, edhe ne dojmë atë kamë nëse, Kosovarët jo përra në atë të kamë dojmë. Falim të dhe. Kosovarët jo përra të jetë në shmi, Kosovarët jo përra shumë për bukra të mbla, dhe ato, natyrisht se, tash ato e shvizojnë atë pak, edhe te opinioni, që pak, edhe mirë. Unë nuk jëm kundër asaj, në tyve që e ka falë në Zotin. Por masë pare duhet të ketë, duhet të ketë kvalitet e ajo i, e ajo e kulturë. Por jo, ajo kontra, shkuat kemi një shërë, s'ka një të vidi kantare. Edhe me emra, zëtë e bëjmë, në sotë e bëjmë emra, por vërtet, në shumicën, e rasën, në të vidi shumë, ka pas kantare kërta. Në atë kohë ka që ka pas procedurës i ka në kantare atë. Je pasën t'i kompozitorit të ndajtësme me nërësua të ndajtë. Me ka testu në atyresht. Edhe ajë se ka shiku, hila e ka dëgju, se ka shiku. Kërë, a ta shio, është ma shumë. Shikuë, nëse kje për dispozitë. A ku menon që kështu është ma mirë, apo që shukon më herët? Ja më herët, unë nuk jetë. Unë e thashtë edhe të profetëse. Unë e kuptoj atë natyre në femë, s'kom qenë e kone pukur, kur përnë me mu posa qërish, kom qenë dhe qenë me pukra në bërë, por do të me këndu se e edhe ashtë të gërë.
Și am zis, eu trai tot în cântoarterii iube, ce când îmi plouă de manieră, dar ce de carieră mă dă. Nu te fără nici altă. E di që përpora ju keni qenë shumë miq të mirë, keni shku bashkë në për turnej, s'keni pas gjelozi mes vete, për to këta bëjnë dhe këtë. Po, mund të ta në disha. Unë përka sërë vetë vetën. Ta asë din, asë... E din, është një si... Si të respektoj, nuk e është shiet një dhe se... Por në brendi nuk është e, mund të në brendi, atë a ne, ne, unë, në të klasë për vetë vetën, po edhe për kërë vetën, ne kemi ditë një që më të mbënë, shumë në njësë të temë, të të tërë, kurse të dinë me më rocker, a thëtë, oj, ka qimë ka të tërë, fenomenal, fenomenal, për këmë dhe gjuat ka të tërë, kështë në ashtë mundë si një ka të tërë, të ketë orë, e në asë një moment në kërë se lënë, e këndonë pasë tërë, e këmë respektuar, sa të respektoj, sa të ta bërgjën, a i këndër, e të të thonë me... Ka sa këndër të të rështi të shifu, të ashti të dojë, konfusime, të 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 rritë, ne, o musë ka ndohë të të rritë, të ashti, da, të pa të rrasë të rritë, që jam si atë keqë, bilim një kumë, bilim njënë të i kumë bëmë mirë, pasaj kur e kam fëtuar në bëmë mirë, nuk më përëm. Mërëna, unë ati i këmë përë, zëtë ashtë, ku vjenë koha, dhe të thejmë edhe atë. Unë i këmë bëmirë ati, a i ka kërku prej një më bëmirë, e kërë unë e këmë kërku atë, a i farë nuk më ka nërë, si më ka nërë lukë. Por këtë dhe të shuashtë të këmë, ku vjenë koha. Qështë fojnë, qështë është qëfë, ju atë e vikonë pasharë mës vete. Jo, pasharë, qashtë është, pasharë. Ta është ju ka i shere. O ka i, ta është edhe nëse, edhe tri, do shta rajme, do t'ja fëfani. Se do shta vërte së madoj, edhe në por, kam kandu dhe jo. A kështu në përgjësi, po kam, më respektojnë, këtë shkojnë më respektojnë të rinë. Përdo në i reste për e ta. E ke pasë gjithmonë një stil interesant. Përveç të këndimit, që e dalu, dhe një zo pak ma ndryshe, po edhe në duke e ke pasë gjithmonë stilin interesant. Kur kena me po shenjën në një videoklip me katë, ose... Po, mërë me ndodhë më tash... Jam duke punuar me një produksion nga një tradica, Orbedia, dhe që në veqën e talë zasjela, një djallë shumë inteligente i ngritur. Po thamë ngritur se kërë duhet me qenë ngritur për më pasko. Edhe më ka fjellu me te, të drejtën për të rekin një kohë të iskotë, pa e kërë ka qenë ma shumë si një nisme, që të provojnë. E që kërë sfoti që do të punojnë tash me kanën, është ma i seriose që do të punojnë. Edhe ata, a e ka thamë, që kërë thamë, me dollë ndryshe. Ajo është i dhe lëkë, është tash. Vete njeri që ndoshtë adhe mëj, të ciri ka mutën ma të ty mendjen. Pa, ka orë kua kemi ndryshu. Pa, edhe unë një profesionist. Unë i këmë thonë, një profesionist, në se të video thonë, një ndryshu, në këmë ndryshu, në këmë ndryshu. Se, së mund është e mëjtë me qenë komfort. Një ka ata që kanë shku me kohë, dhe ajo është i ri, dhe edhe nëse që kanë ujtë. Edhe nuk e di, aj e vendosë, si unë do të duke, unë e jo. Në nëzisë po prasë. Aj vendosë, aj vendosë. Shukë, unë atë e ndëgje, e bine me kam një si një loj, me rangjire, e bine për spote. Edhe se kësha ndu, po të më qësë punë edhe me të tërkanë spote. Por shumë më përqenaj djallosh, ka ideja, ka... Edhe, po, ka marrë kohë atyre, dhe të shqipë, kam e të një janë shumë të fortë. Shem, që ka paracet një kongë për ju? Një kam për mu, paracet e shumë. Une, po të themi sen, tash po se që është për që të kohë, shumë është me raci një kam. Një kam e të ka thonë një kolege i një, po të ka kulturë, se va. Qitë i një, qitë i mba dhe akje, qitë i njëftë e kryo e punë. E, une, mirë, kjo kështë e pykje shumë e lenë. E në që e këmë thonë në grupit e? Ska? Ne kemi bo hite, ka qenë vjetë edhe rini të jakë nëzë. Ka që gjithë edhe minirja, të edhe njërëve, se ka shku në emision e juaj. Unë të më shonë ketë, vetëm një gjënë për këmë fasë. Mega hitin se këmë fasë. Kërë, a ki, e hiti e ka qëtë e gjitha. Qëtë e ti,
bon, mega hit jo, mega hit jo, dhe që hit jo. E, tash... A nuk e konsideron Gjamadoni së mega hit? E, po, mirë, me përve Gjamadoni. Gjamadoni ka qimë, po ka qimë pak i mjetër. Po, Gjamadoni e vetë nga këngë e grupit i lirë, që është mega hit, është Gjamadoni një mjetër, që është edhe një mjetër atër. E, ne që Gjamadoni se kemë pasë. Dhe tash, për këtyri tash në këtë vit, i kemi një visë shumë ideja, punë e preksin e rafëskej. Në në një hit, mega hit. Si ka ndryshu muzika juaj ndër vite? E përmenë ma herët prej duetit me këngëtarë ndryshme deri te duetet me repera. Pse deri te kjo ndryshim? Po, mirë, unë e përshem të këmë, të shosh në kohë. Në atë kohë, më bëjnë me tash më e ndu, se më du me tash më të kohë. Se atë ndryshoj, në më thonë, duhet të shkohet me kohë. Unë e po thëmë edhe në nëse mire me muzikë. Unë e po thëmë, muzikë nuk e blejë, nuk i futbolisa. Edhe nuk im ka të që i mu shansi. Nëse ti punon dhe bën këmë, mira, kur i vjetër nuk i e, unë e thëmë. Nëse jene të vend, me, së mund që me thonë, jo, unë e stu me ku me këmë që shto, pse i kom vjetë, ja, s'ka kom vjetë. E si nuk ka, ti kime këmë kërë, ti kime shku me kohë. Unë non-stop që e ka potencuar dhe ato të duke të fillu që e se një përkullet ku hake tjetër e mbushëm tjetë dhe në ti ke qenë prezent atje u mushke sola, unë e pratë për pasu të shua se jemi ka gajez së të jeti veshe nga pa unë së të gja ndurë të rëpitja na, nuk jemi e ku kjori mi ka orë sonë për këtu po në shastavje më kërë e të ta kuptojmë atë ose do të shkujmë edhe ka posë të së kësë që të kongë të tona, por me një modernizu, me Florin Boshnjoku, të që të shumë një fare në rohë, në prejnë një një shumë bërë, ka bërë dy këngë në rekordu shumë. Dhe e një tjua këngë dhe qarë me rrejnë. Ato kongë kanë qenë, në më moderuara, në më bëllë, po i moderuara, që Florin të këtë një bërë ato në gjëra, edhe kemi posu, në shumë për suksesë, është që pasatimet për këngë në kemi fitu shumë. Ka me ndonjë për konkurenca? Konkurenca, konkurenca është jashtë zakonisht e madhe. Jashtë zakonisht e madhe, po në konkurenca me... Qa të me se? Po se më shtinë me forë. Isha një, e ku pas një gjëzim në... në... edhe e kryetu, një Alfred Sulu. Po? Së është... është miku i Ziko. Alfred Sulu e ma ka bëjnë këmë. Edhe ajtë është, hej, o njeri, tha, nuk e di, tha, unë e tha me ta boku, me ta po super, tha, po, a i s'me gjithë të këfare, a do ta këndështi, tha, shkajt një gjepë për e t'i shtia tjene, shkjet për e, a i s'me gjithë të këfare, s'me ka ljo, ku i kanë tregu gjama do me vje, au, a ti e qaja, a i rije, po shkova ta shë këndoha këndë, kishtë këndua dhe sinar bogje një atje, ljace, ljace, a po, dhe bëj ljeve, po, aja ka dar para mi, se e në duke me dole pat. Tash, da, shëma ti. Se qaj është veshë, qaj këmë në mishë është më njërë sëmë. Tash, unë e më njërë sëmë. Shëma të amë të shëma të atinë. E da, e si në hajë varë sëmë, e s'ke të kërë, si në hajë varë sëmë, e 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 në hajë varë sëmë. Edim që kje pas mardhanje me shumë këngëtar, mardhanje të mira, po thëmë, shëqërore. Mardhanje të mira, shëqërore. Po, me cilin këngëtar i ke raportet të mira? Franqa. Një këngëtar e këmë të të si vlasë, së të gjenë demo dhe, për ato të dhe i masë shumë të bashkë, si në të vlasë, në të këmë të masë shumë të bronë, për porë. Vidim edhe vitër me lepa, kemi si të një. Ato ka më të doshë, në gjithë. A, shumë e urejë, së të kukurë. Së të një, që të më të patë, vërdetë. Ato, por, ja kam si të. Ma i mirë sësë është, por, ja kam si të. Ajdin, këndu. Ajdin, nuk kanë me i sapë. Shto edhe, specifik për ajdin me këndu, të e një punë.
dhe nëse në fytë atëre, si në nësa dhira që në pare, si shok, ati si shok, si me, po, mas shumë për atë kompjeqe. Komponu thash në te, ja ka si një familje. A, mas shumë edhe me të përlanë, në shumë përlanë, se a i bon fotografi me mu, edhe, e shkoni fotografi fotografit, prishe që të dikon, edhe në që këte. Kur vjen fotografia, kretë të formuar, unë i të formuar, shkongre, kjo më e përli, a i më ka bërë, gjitha, që më ka bërë, o thash kretë ka qenë atë, ju e ato, si familje në kam besnike, të kam qenë, grumi besnike, si nomi në këtë qenë, këtë në rame, të të natura dhe, për të shqiala, këtë këtë bëmë, dhe unë edhe ajtë në qenë, të kam në një jashtë, tante, kur me këndu në ajë bashkë, këshon për një rame, e shqipë se qa është ajë në rame, ajë në atë mjë në këtë mjë, në mjë, po prej këtyne këntarëve tri thotë që ka edhe ata që di. Cilin këntarë, cilin këntarë e këtë preferu për këtyne tri dhe? Si këntarë, si njeri? Si këntarë. Si këntarë, si këntarë. Tanë edhe si njeri. Korobi është i mirë, për apësha që mirë. Korobi më përqenë, i stje kanë i stje dhe pizje dhe unë mishë, në kërë në këllit po, i stje dhe kam. Besar se halimi ka për dispozita, por duhet të ndryshojnë në mendime, të këndre. Se ajdelesh është shumë i formuar si kantarëve, por po kërkohet, si të një, po kërkohet në... Unë e më lejbidu që kam e qëtë vetën, por thash është ka për vërë, ajdelesh, në që në lajë, në starë dhe në mjaftë tri, kështu që në të qenë mjaftë. Përqenë që asë shumë t'yme sa të konë pakaj si arroba dhe zedit, por si ka këta, si sërjes të është mirë. Po pire pira? Pire pira dhe? Po mune e mirë, une e kom me Goldenabin të mu, tashë me Arion, me Goldenabin, me festimin, festimin është pakaj, festimin është shumë në që, shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, si personalitet, a e më ka një presim, është shumë një që një është mirë, edhe këtë kiti, i të e rëpjeran. Po këta rëpjeran të bëhë i këtë njëri. Unë e pak i kuptojti, por këtë njëri të qenë edhe shumë që se përmenë atë e me tani, që me përqenë. Më përqenë edhe disoni, më përqenë i tjallë, që ka këllu përpoa, tash e ka këllu, edhe ka mëni pa uzë, edhe e di është i furë shumë. Qam, sa po arrini me kopë trendin e kohës, muzikën? Në të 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 një vetën se i gjanë shumë një përmën që së një të borë në muzikën, se në borë në muzikën, se së heqë. Që e mështinë të këndoj të pak, të gjenë, ma i tjerë. Të bëjkër, mos shkënë ato se, po që se kësha mbetën, zarë shumë, ishë nuk të mërë, me thjeshtë su ka në bërë me këshurit. E din të bërë, jo, e bërë e ndihmo që në të mbetë në të bërë. Pojë natyresht, ku në kufonë në një këndu, qarë dhe në dojë muzikë, por e din, aja janë e ndokë ndihë e të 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 edhe kritikat kanë qenë në atërësht shumë a pak kanë qenë negative, shumë pozitive. Si se kanë kuptu njëzit, pa se bavore kanë kuptu njëzit. E, ta përmejman të që në... Une duhet të jenë atyë. Qa do të mëjnë me pëndu? Që atyë la anglesht, por duhet më di që shenjë njëre. Që një jera, nëse sështë ashtu atërë, e sështë e. Atërë me i plak jaka, me i... Rëndë sana, së të diqa. Sham, cili është kujtimi ma i mirë gjatë gjithë karrierë të mërë? Kujtimi... Ndo është ta diska që ka ndodhë më për turni, ku keni qenë? Sigurisht ka shumë dhe së përdim cilin me zgjedhë.
kujtimi më i madh natyrisht duhet kemi shkëndijën. Herën e parë. Ai për herë e parë në aeroplan me direkt. Nëse ndoshta ai ka qenë për herë e parë në Afrika, tu afuë të thonë ku e ka edhe pastaj ajo këtë e pas shirat e në të kamë që një qenë të ku shufrim edhe i shikoj shake isha një të mëshat që qenë dhe qenë do shta që e ka vete pak si kujtes e kur mbrenë më atë na u tukën 2 orë se ku edhe jo që edhe përse dojshan me ata vetëm të qenë një temë që tapër që s'jo nga në blanë edhe ko e pra më të shkete që e të kërë kjo ndërtaj të tjo më më qenë kujtje si kujtja dhe të konë suksesi këtë suksesin tim të shënë për fëmire edhe pëse ata e pjera të dyja ata e për të tre pjera po apet kështë në vërbi Vedeți cum eu știu ce mă cam țin la cuhă, ne? La cuhă ne preparme. Și cum poți, de exemplu, la mire taș. Și taș atâta cum îmi dă tot de ce vrea, taș. La pe ea, te duce. Amendă-mi iau primul în impact. Eu nu mi-e lăsăm. Cui vugli, po, cui vugli ca, codo, e codo predispozit, am făcut. Nu mi-e cantor, vezi, reper. Ai, mă, vier. Ușova, ka të një përkëshu me afinitet. Në thoja, është. Shemë, falim dirit shumë për këtë intervjistë dhe për performimin e gjitha ty në kongëve, shpërse që nuk të kemi lodhë shumë, edhe që e knoqë dhe ti bashkë me neve. Kërështë. Edhe shihemi kismet, kur të e bojnë i videoklipin e rita shumë e zezë. Unë vetëm duha të them se masoj fa në grëmë këtë i televizionë, Zikor TV, të cilët përre nga ka përkro. Bine edhe ku nuk ka egzistu dhe Zikor TV, vetë Zikor nga ka përkro, ku kemi filluar në qenë të të mëtë e kapën, a e ka qenë të poshë nga ka përkro, në të tonë, unë i falendruen edhe ty edhe këtë shtëpisë se juaj, dhe ju të shirë sukses edhe në këtë vetë, edhe ne të tjemi përherën në situacion në juaj, ku në të në të pajuës më në me egzistu. Ishte kë Shemi i grupit i Lerë, dhe tak, gjitha njojnë edhe si Shemi, kështu që s'po ka më nevoj me fanë edhe i Lerë. Shpesojmë që ju kam përqyri gjitha ato performansa dhe ato kongë hite dhe mega hite për i qua jungë, për marguzimin me fanë ashtu, që jemi javën tjetër në Retro Show.